Mirëmëngjes, më shumë se kanë ardhur në ABC-n e mëngjesit. Ja ku jemi edhe sot në këtë të njëjtën datës 26 janar 2023. Mirëmëngjes, Bora. Mirëmëngjes, Heli, mirëmëngjes të gjithëve dhe do ta them edhe live atë që sapo thash tani. Si nuk po ikën akoma 26 ky janar. Kjo është si 2 muaj bashk. Shpresoj që mos e keni gjithë ndjesë. Është nga muajt më të gjatë, domethënë. Ka edhe muaj të tjerë cilët janë gjatë, por ky duket si më i veçantë. Është një tmerr apo? Mirëmëngjes, Romina. Mirëmëngjes, zoti Demi. Cila është gjendja shpirtërore, fizike? Sot isha kaq gati për të fjetur gjunë për mos të ardhë fare. Mua më zuri, por pastaj zgjo. Ishte e pjesë gati. Është ai moment i fundit që ti je shtyn me 10 minuta, apo sa nuk çosh dot më fare. Ja, unë arrita te alarmi 5 sot. Me gjeta ja blen. Ne jemi përbashkë. Ja blen për ABC-n e mëngjesit. Ja blen. Kjo më motivon. Dhe kemi bërë ca intervista që s'ka ngel portal pa na nxjerr, kuptohet, vend dytë, vend parë është 21 janar. Por në shumicën e portaleve që shihes, nuk citohet ABC e mëngjesit. Nuk citohet. E po. Nxjerrin intervista tona dhe nxjerrin lidhën për shembull me foto të Rudina Magjistari. Ose me foto të ABC-a po e pasdites. Që ka qenë Ermal Peçi, ke parasysh. E ka pëlqyer më shumë ajo foto, sketçi bën. Jo, s'ka problem, po. Në shkrim ishte cituar. Me që çohemi që në orën 4 të mëngjesit nga gjumi, domethënë thuaj çaj emisioni i ka dhënë intervista Linda dhe apo Francesco, domethënë. Po. Nuk citohet, edhe kanë këtë zakon. Tani ç't bën? Ti jedhim gjyq, jo. Çuaj vjedhje kjo. Kjo quhet mos citimi anë nga anë gazetarist, pak mes kolegësh duhet të citohen. Edhe do të dyshoj që ka koleg në këtë rast, domethënë. Tas kjo është parim, shu, është... Nese, mos t'i përgjësëm, ka dhe që i kanë cituar. Ka, ka, jo, ka. Këto që janë portale serioze, e bëjnë, nuk është se... Pra, aji që është që ka audiencë edhe që e di vëndin e vetë në tregu në vetë, i ke bëjnë, s'ka pëse të ketë kompleks inferioriteti, se nuk është se kemi shpiku rotën. Po, ka ca tjera që... Për hir të klikimeve tjera mundohet të ta vjedh në një farë mënyrë. Po mirë, për të paktën si kemi lënë pa lajme. Se kanë nxjerr, të paktën ne kanë evidentuar. Për shembull, për çam vjen keq. Unë lexoja dosja.al diet të Tona Bilekaj. Po. Po tani thua ku është bërë, domethënë se s'u bë Qameti, domethënë me siguri ata e kanë harruar, nuk është se e kanë bërë se kundash, domethënë me siguri. Ata kanë nga mendja. Por sot që e po e dëgjojmë, ndoshta mund ta vendosim. Pa, mund të vendosësh, domethënë që e mora te emisioni mëngjesit një televizioni të rindërtuar, për shembull, mund ta kishim vënë kështu. Ose një emision i vjetër mëngjesi. Nuk e shmang një dot, sepse ABC në mëngjesit e njëjtë të gjithë. Mi pa mirë, nuk e shmang, po thuaj pra që ku e morë, domethënë. Me që rrim harxojmë ca telefona, ca SMS, ca gjëra të tjera. Që një revoltuar sot? Jo. Jo, ka të drejtë, ka të drejtë. Jo, që diti toni, të më thëmë, po me siguri se shmarë toni më atlajnë. Po s'ka problem, mëse për para se të shkojt e portalit e kanë parë, shikua si ta bëtësë më gjejtë, si gjithë, kështu që dijet burimi. Jo, shofun se ndiqet në YouTube, në rrjetet sociale, në gjithë ndje, është ndjehur, por thjesht vjen në një shu, më te për që di. Nese, letë meri me gjera tona, se bollë morë me, domanë, sepse... E, tonat janë dhe ato të drejtë këti, që shu në regullë, jo, jo, në regullë. Me fmijët? Si. Si ka ardhë dita sot, domanë. E, lere. Êshtë periudhe keqë, në fakt, është gripe, dhe shumë fmija janë smurë. Duhet i mruajmë, por edhe nuk i ruajmë dot, domanë, sepse ata do ikin t'i marrin viruset. Dhe i sa të fitohet imuniteti i gjitho fmije. E qënë të shëruar në qerde, vjen nga qerde, me temperaturë sërish. Nëjse, në më në qatë bën fmija, thonë, nuk të bën... Nuk të bën përëndia, nuk të bën. E disa kupte më duke kërë e kam parë të video, më duke të shkush më ka filmuar mua, mërës dhe... Nuk e ikhte nga koka... Nuk e ikhte, dhe i detyron të kalosh me gjithë. Të kalosh, nuk binde, në. Mua më bitë. Dhe kur i dhe pastaj dhe japin motorit nuk vënë skafander. Dhe më në shtetë të nashme. Dhe vetëm ka shumë, sa dalin nga ty e heshin. Nuk duan të mbajnë, nuk e konsiderojnë fare si blerje. Po. Qfar fëmijë është janë sot? Duan teknika, Bora, që të meresh me fëmijët. Nuk i bje gjithë mëndrejtet. Romina ka shumë teknika për fëmijët. Ska dhe përvojtë, ka bërë katët dhe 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 Kushuriri imi vogull 2 vjetës nuk donë të ta vishte një kostum që unë e kësha blerë me shumë qef, po doja t'ja shqipja vishur, nuk donë të. Dhe unë i thash, që ne të shkojmë, të shikojmë sora dhe zojsht, ato duen që ti të veshësh këtë ngjyrën, se dukesh si fëmija i tyre, pranoja i e veshit.
Fali, ku jeton vitë librat e Edgar Allan Poe's, domethënë, ju shojm sorra domethënë. Nuk e di, jam çuditur. Ose korba domethënë. Jam çuditur. Sorra zoj, ti ka shumë qejf. I ka shumë qejf domethënë, sorra zoj domethënë. Po çfarë futur? Po ja si bindet, si sta le bindet? Po, bindet. Shumë lehtë. Ti merr vesh nga gjitha, domethënë, kjo është kjo është e sigurt domethënë. Te fëmijët mos e prek ka temp, lutem. Ne kemi të specializuar. Ndërsa për gjërat e tjera marrim vesh në të tjera, domethënë. Hajt mo. Duhet t'i futem një diskutimi klasik, domethënë, cilat janë detyrat e gruas në shtëpi. Po e ke gjetur detyrat e tua ti një herë që thosh të gruas? Oh, diskë zoti Demi. Un jam i heshtur në këtë rast, domethënë, pranoj detyrat që m'japin. Nuk është se detyra ime është të hesht. Po, po. Dhe të them që ti ke të drejtë. Jo, do, ça detyra gruaja i ka. Ha. Për shembull. Për shembull, ha. Për të larë xhamat i kemi ne. Po, plarën ti keni ju. Po. Duke të dali pa detyrë apo ju. Dy shemë ne. Ju i keni. Po dikush do t'japin mend në shtëpi apo jo? Oh. Kjo është një detyrë që e keni ju. Aman, po ju praj vuani, praj pak. E pra, e pra. Nejse, le të shohim cilat janë dy detyrat më të rëndësishme të gruas. Kjo e dyta si në mos. Ma më duket e në trejt kjo. E po, e ke vënë re veten se sa... Kam vënë. E ke vënë. E kam vënë. Se sa për shumë e mërzit që mund t'jeshu i heshtur i qetë në terezin të ndë. Robi, do pak grindë, do pak. Qëpa ju qetëson kur jeni nervoz për shumë? Varet kur bën golin juve, janë qa minuta, do. Ok, bora. Kjo mund t'jetë një. Qa më qa? Qëfar të qetëson kur jeni nervoz? Unë e kam zgjidhje një latë që në shpizë, se kalujem ka nga sentimentarën e pastani. Po ty, qëfar qetësonë, përveç fotografisë e Luisit? Kote fundit po, Luisit bashkë me Kjarën. Bashkë me Kjarën. Ma dhe ti e bërë pjesë e kësaj telenovele, tashmë. Po, unë isha ndërë për krasit e parë, kur asni se beson të që ata do ishin bashkë, unë e besoja, ja, kjo rëmi. Do i rikëthejmi këti diskutimi se kemi të nevojshme, por tani do flasim pak për situatën geopolitike në rajon. Ju nuk është një presion i madh që po ushtrohet mbi qeverinë serbe për të pranuar planin gjermano-francez. Vučići është një president i cili nuk do, por ka presion shumë të madh. Dhe bënde këshu sikur dhe japi dorejqen, sikur po pranon me zorë, ke presysh. Dhe, kur ke këtë stresin e madh, edhe zotit Vučići është njësoj si tjerë, dhe në kryoritetja i thajtë gryka e kështë mëna. Përndaj, letë shojmë se si zotit Vučići ka një teknik të veçan për të apshishën e ujtë. Kus ta që në pjetuj? Kus e ka quar ujtë? Duhet t'jenë këta të Kosovës, me siguri. Me siguri, por më mirë do bëhet, më mirë. E ishte ujë për t'i edhur ujë zjarit, dyshte dhe benzinë për barët, nuk është shumë e të. I leqare dhe tapash nga të tapat që rëtuvan. Le të rikëthejmi në diskutimin tonë më të fortës. Da, me shumë kërëjse. Dhe mënë, ti vazhdo një në këtë klubin. Dhe mënë, si shumë i zakonë që më duke tani, kush nuk kam... Unë i kam qua të dronat në Top Channel. Ti i qua të gjithë. Pse nuk mendon një variant të kishe hyrë dhe vetë? Mu bëf tesa në fakt. A, me se me gjithë mënë? Më zotit e mizdo kishte dëshirë, thash, s'po shkojë. Dhe më prap fajne pas kam pasur unë, dhe më. Pas kam minuar një produksion të të tërë. Pranoje, qëfar më ke thënë kur më ka ardhë ftesa? Qa kam thënë? Po pranoje, thuaje. Ka ardhë ftesa, më gjithë mërë. Tani që do edhe pak kanë ngjerë për të mbyllur, ke ftesë për sezonin tjetër. Jo, do pak më edhe 3-4 muaj, do ku, si u mbyll ka kaq kollaj. Edhe mund të shtyhet. Andaj ka qeshori kur i ku dal në ta. Çfarë më ke thënë pra? Nuk e mbaj mend. Mirë. A do që ta them? Po thua. Po thua. Nuk njof më. Nuk njof më e vërtetë. Kështu thash, nuk njof më? Po. Që kam si Bertalia. Nuk jemë djali im. Nuk jemë djali im. Se të rëndë. Nese. Dhe unë që prisja të më vija, të më bëjë surprizë në Big Brother. Këtë vija më? Në Big Brother, mërë. A, për surprizë? E, e ka. Natorë. Mo, që më zë gjumi nënte i qarek, dhe më.
Do negocionim që të hyje i pari, mos prise nga ora 1. E, kuptoj. Jo, më dha, në qofë se do ishte ditente dhe mund të rezistoj, se ditente shof një program politik, jo, kam fiksim. S'ka Big Brother. Te inte nuk ka Big Brother. Mm? Nuk ka te inte Big Brother. A, nuk ka te inte, sa gjuna. E, pe janë programe tjera, dhe më thëmë. Është Big Sister, e që më nëjse. A ke dëgjuar këngën e re? Po, pra, jo. Se ke dëgjuar Çapaçule? Jo, këtë se kam dëgjuar, por bëga përshtypje këngëtari. Ore, çfarë do të thotë Çapaçule? Është dialekt shkodran apo jo? Jo, është jo. Pjesë. Është këndor, është jargon kështu. Tani, përdoren konotacion negativ apo pozitiv, si ke dëgjuar? Jo, edhe në formën e përkthelisë. E përkthelisë. Siç mund të thonë për shembull Kalamaja. Ajde, nuk është të fëmija, dhe më dhëmë, por... Jo, të fëmijet, jo. Ka marrë konotacion tjetër, pa versi se... Të vogëlusha, Çapaçule. Arbana nuk e kishtë gju në jërë, dhe më dhëmë, kishtë lezu libin avanturët e Çapaçulit, dhe më dhëmë, asë njërë. Por kishtë apur arbri, fjallore. Jemi për para, po jo, jo, gjithë në zorë, beti një uma në zorë i fjallorin e gjithë, e apën, gjithë fjallorin. Nuk është se... Shumë shqetsusa. Shqip pikor mos gaboj, apo fjal pikal, që futeni dhe e kemi. Fjallori shkenca pikor e gë. Ka pra, ka dhe në internet, nuk ka nevojë të hapë një bibliotekën, e për ta gjithë fjallin që apë qurë. Me gjitha të, ajo që më për shtypje është se emër tërmet kisha digjuar. Ma dje do vazhdojmë digjojmë edhe në të ardhme, se e ri konfirmuam dje, po emër, mbi emër vulkan, jo. Se kështë të gjuar në një? Jo, Petrit vulkani s'kishtë të gjuar. Është që ka këngëtar. Mund ta kishte edhe tërmet vulkani. Kjo do ishte akoma më mirë, domethënë edhe të punonte tek Instituti i Gjeoshkencave, por gjithsesi e dëgjoj këngën Çapaçule. Nuk e kuptoj pse është kjo censur, pse nuk u la kënga deri në fund. Do ta dëgjosh të gjithë? Po, domethënë është ishte shumë gjatë, shumë gjatë. Po të paktën gjysmë. Po mund ta ndjekësh është YouTube, e shef më vonë. Ç'a do bësh? Pastaj do dëgjosh Mozartin, kot së koti. Se që janë ca tipa. Ne, se shumës. Këtë pak lidi. Edhe maestro, digjoj, dhe në fund fare do të përfundoj. Kishte përfunduar si Boy George, dje. Maestro Shigan. Karma Kameleon. Nejse. Tani, pas pa kemi gazetat dhe më tej një edicion shkurtër lajmesh. Më tej, pastaj një histori që diqme, por që është e vërtet, nuk kemi që t'i bëjmë. Po, nga Shkupi do t'lidhemi me Xhelal Ferën, i cili në moshën 40 vjeçare u bë aktor. Dhe njëkohësisht është edhe elektricist, ka qenë elektricist gjatë gjithë jetës së tij, por krahas aktrimit, ai nuk e lë dhe profesionin e tij. E she sa andej këtej. Xhelali do na tregoj për karrierën e tij në aktrim, se si u gjen krejt papritur në një shesh xhirimi. Kishte luajtur dynjan e filma. Po. Dhe është gjendur krejt papritur në një shesh xhirimi dhe pastaj regjizori aty i ka thënë ty të do kamera. Në portretin që ai ka dhe i përshtaten shumë dhe rolet negative, vrasës, rëmbyes. Qartë. Por që patjetër nuk ka lidhje fare me karakterin e tij në jetën reale. Do ta rregoj të gjitha filmat që ai ka luajtur edhe patjetër edhe projektet e radhës. Pavarësisht se këto ditë jemi marrë me shumë gjëra që kanë shqetësuar ardhmërinë e kombit shqiptar, siç është marrëdhënia e Luisit me Kjarë. Sot do në Shkodër do mbetemi. Do shkojmë në Shkodër sepse Qirim Hoxha, i cili në fakt është blonjat vet, është shkrimtar, studius, gazetar e shumë rrad, ka botuar një libër që thotë Troja gjendet në Shkodër. Ka lexuar 4 muaj rresht Iliadën, ka bërë dhe studime të tjera dhe thotë Troja gjendet në Shkodër. Deri tani ato që na thonë që Troja është ende nga Azia e kanë gabim. Do Troja gjendet në shkollë. Dhe shpjegon, do na shpjegoj të arsyen pse gjendet në shkollë. Kuptohet një tjetër vepër e tij madhore është traktati origjinës së shqiptarëve, dy librat e Qirim Hoxhës që do i cekim sot, por veçanërisht këtë punën e Trojës që gjendet në shkollë. Ai ka ardhur sot me harta, me të gjitha fotot e nevojshme për të na shpjeguar pse Troja gjendet në shkollë. Do të thonë Shkodran çan nuk kanë bajt. Në kuriz, domethënë mund ta mbajnë edhe Trojën. Nuk është se po, në fakt, duke parë edhe Luisin, bindesh që Hektori, Akili, gjitha që janë Shkodran, njëri nga Lagjarus, tjetri nga Perashi, dhe më nëmë shumë. Nesë. Më tej, pastaj kemi horoskopet, nuk është fatë. Nuk do të komentoj. Nuk është fatë, në ka ikë në Angli, dhe më thëmë.
Si ndihesh pa horoskop? Keq. Nuk e dim si do vjen dita pa horoskop. Bënim si përpara një enigme, siç kam qenë këto vitet e fundit të jetës time, domethënë edhe pastaj do gatuajm. Po, kaneloni me krem dhe gorgonzola. Sa të mira duket. Duket shumë e shishme. Ajo foto është e vërtet apo? Po. Në fakt është shumë e ngjashme me Po do i bëjmë krem. Por këtu më duket sikur mbushja është me spinaqe dhe me Jo, mirë duket dhe mbushja atje. Nëse me gorgonzola është, sepse janë por to janë krepa, nuk janë kaneloni. Ma pra. Nuk e di. Duket shumë si kaneloni, gjithsesi. Jo, duket si petusi. Krep. Pastaj do të kemi Eranda Dishanin, e cila është një shofer autobuzi. Eranda është mësuese në fakt, por drejton autobus të linjave të largëta. Domethënë është burrelse, por nga Vlora. Dhe bën linjë Shqipëri-Itali, me të gjitha. Fantastike, është Eranda, shkruajve. Do të tregoj se si e nisi këtë profesion. Mirë, pra, i thamë të tëra këto, për fillimisht titujt kryesor të gazetave.